Keni menduar ndonjëherë se cilat janë pjesëzat që përbëjnë shtëpinë e familjes tuaj, zyrës apo vendit tuaj të punës? Ju ftojmë në një prezantim të qelizave të vendeve ku ju kaloni ditët tuaja. Dust është konsorsi i gjermano-shqiptar. Dust financon, dizenjon dhe ndërton. Dust, ju na njihni, na keni parë në ndërtesat që janë njohur si e para. Dust, më e madhja. Dust, më e mira apo më e reja. Dust i është dedikuar zhvillimit dhe inovacionit teknologjik. Dust, orientuar drejt klientit, kreativitetit, sofistikimit teknik dhe inovator, menaxhimi të projektit me cikël të plot, nga ideja tek dorëzimi në respekt të kohës dhe buxhetit. Që rreth viteve 90, kur në Shqipëri nisi të zhvillohej industria e ndërtimit, ky tip biznesi drejtohej nga kompaninë ndërkombëtare, të cilat përveç përballjes me rrisje dhe sfida, sollën dhe rritën tregun me teknologji dhe financa. Strategjia e kontraktimit të specialistëve për shërbime të ndara shumë shpejt u zhvendosua me principin një kompani për një projekt, ku të gjitha shërbimet për një qëllim menaxhoheshin dhe dorëzoheshin nga e njëjta kompani. Dust ishte një ndër këto kompani. Modeli ynë tashmë është adaptuar edhe nga kompani të tjera në industri, por stafi ynë di të bëjë diferencë. Kjo është arsyeja pse produktet tona dominojnë çdo treg ku ata arrijnë. Teknologjia M-Tech, standarde teknike EN, si dhe standardet e cilësisë ISO 9001 dhe TUV na ndihmojnë të ofrojmë një zgjidhje të çmuar me çmime konkurruese, sepse ne nuk paguajmë për gabimet, pasi teknologjia, tërësisht e automatizuar dhe e projektuar në zbatim strikt të standardeve teknike, nuk gabon. Faktor tjetër shumë i rëndësishëm janë lëndët e para. Dust i përzihet ato me shumë kujdes. Edhe një nga lëndët e para shumë të rëndësishme është guri. Mbas marrjes së gurit, ai analizohet në laboratorët tanë për përmbajtjen mineralogjike, si dhe për përmbajtjen granulometrike. Depozitimi i tij kryhet në magazinave të kompanisë Dust. Magazin ku kushtet janë rreptësisht të kontrolluara për nivelin e lagështirës së ajrit. Guri kalon në procesin e bluarjes. Ky proces bluarje kontrollohet në mënyrë që fraksionet përfundimtare të jenë ato që ne duam dhe që produkti kërkon. Mbas procesit të bluarjes, materiali kalon për depozitim në silozet përkatës me anë të një sistemi shnek elevator. Mbas depozitimit, puna i kalon trurit kompjuterik. Një sistem i avancuar që lehtëson punën tonë dhe garanton një produkt kurdoherë cilësor dhe të garantuar. Mbas depozitimit, lënda e parë me anë të një sistemi shnekësh kalon në dozator, i cili ka një marzh gabimi minimal me vetëm 0.1%. Prej këtu e gjithë sasia kalon për në përzirës, duke siguruar një produkt homogen dhe të garantuar. Mbasi produkti del nga prodhimi, në stade të caktuara merren mostra dhe dërgohen në laborator për t'u analizuar. Në laborator analizohen të gjitha parametrat e produktit dhe vetëm kur këto të fundit janë sipas standardeve europiane dhe standardeve që Dust kërkon, atëherë këto produkte kalojnë në treg. Laboratori Dust ka si qëllim edhe projektimin dhe zhvillimin e produkteve të reja. Për këtë qëllim, në laborator kemi një staf të kualifikuar kimistësh dhe teknologësh, të cilët fal punës, kualifikimit dhe përkushtimit superojnë çdo pengesë që një produkt i ri sjell. Kjo punë fillon që në sigurimin e burimeve të lëndëve të para e deri tek aplikimet e shumta për të gjetur formulën ideale. Kënaqësia që marrim dhe arritjet tona na shtyjnë të ecim përpara.
Menaxhimi i risjeve e deri në krijimin e vlerës afatgjatë ka qenë një udhëtim modeli performancës, e krijuar paralel me aktivitetet afatgjata dhe zgjerimin ndërkombëtar të kompanisë. Në aspektin e biznesit, DAST është përfshirë në operacionet e shumta e në shtetet të ndryshme, me praktikën e përsëritur të nivelit të lartë, si nga ana komerciale dhe nga marrëdhënia me klientët apo partnerët. Në aspektin social, politika e DAST është e përqendruar në siguri dhe menaxhim aftësish për të siguruar mundësi dhe përgjegjshmëri. Në aspektin ambiental, ne kemi adaptuar politikën e përgjegjësisë ambientale duke respektuar ciklet natyrale në çdo hallë të vlerave tona. Shërbimet tona të infrastrukturës ndodhen në mbi 15 shtete me kultura dhe ekonomi të ndryshme, por me synim standardet e larta. DAST është rritur shpejt duke u bërë një kompani lider në Shqipëri dhe në Ballkan. Produktet DAST tregtohen në Gjermani, Itali, Spanjë, Greqi, Maqedoni, Malizi, Kosovë, Belgjikë, Liban e Megjer. DAST është operatori kryesor i industrisë së ndërtimit në Ballkan. Njihuni nga afër me departamentet tona. Un jam Leon Likoka. Unë jam Klajdi Roga. Unë jam Erando Baçan. Unë jam Kledis Qevani. Unë jam Alfin Tati. Unë jam Kreshnim Deliu. Unë jam Valmir Taçi. Unë jam Çomi Qirici. I am Franz Ginman. I am Neil Geron. I am Lucea Cornescu. DAST Akademi është akademia e parë në Shqipëri dhe në rajon që zhvillon kurse trajnimi në fushën e ndërtimit. Kjo akademi ofron një gamë të gjerë programesh certifikimi dhe diplomimi përmes bashkëpunimit profesional me partnerët e njohur gjerman e jo vetëm. DAST Akademi lëshon certifikata DAST duke ofruar garanci të plot për përdorimin dhe aplikimin e produkteve të saj. Certifikimet e cilësisë ndërkombëtare janë testet e kaluara me sukses, duke vërtetuar cilësinë, jetëgjatësinë dhe raportin çmim-cilësi. Sot, DAST menaxhon një program të rëndësishëm investimi prej 10 milionë euro, duke forcuar dhe zgjeruar industrinë e konstruksionit e të asetëve të tjera në rangun lokal e ndërkombëtar. Sot, në listën e kompanive që operojnë në fushën e ndërtimit, ne jemi në vendin e parë. Jemi në çdo shtëpi, godinë, zyrë e dyqan. Ne jemi DAST.